Për herë të parë, studiues të disa fushave si arkeolog, studiues të historisë së artit, gjuhëtar, historian nga Mali i Zi, Kosova dhe Shqipëria, mblidhen për t'i kushtuar shasit një konferencë shkencore ndërkombëtare. Shumica e studiuesve e shohin për herë të parë këtë qytet mbi mbietojat e tyre. Arkeologjia shqiptare nuk ka bërë ndonjëherë kërkim, madje as shkelje terreni. Studiuesit që duam të intervistojmë druhen të përgjigjen. Ata mund të japin mendim për aq sa dinë nga leximet. Shasi është një njollë bardh sa u takon të dhënave arkeologjike. Gjatë periudhës jugoslave, studiuesit shqiptar janë mbajtur larg këtij vend banimi të qymoçëm. Ndoshta sepse shtresat e tij kulturore shkojnë më thellë se shekulli i 7, kur slavët e jugut ende nuk kishin arritur të krijonin kulturë të tyre. Shasi në dokumentat përmendet që nga fillimi i shekullit 11 si peshkopat. Edhe gjithë historia e këtij qyteti lot rol në fushën e sidomos të fes edhe të kishës. Në dokumentat përmendet si një komunë. Komunitet komun është një term i cili përdoret për qytetet e rëndësishme zhvilluar të mesjetës. Po burimin duke japi shumë të dhëna, se cilat kanë qenë autoritetet dhe këshillat e brendshme të komunës. Roli politik ka qenë shumë i madh se u ndodhin gjëra shumë të rëndësishme. Ne jemi në zonën përgjithsisht të Tivarit këtu, ku dihet që ka qenë një lufte e madhe midis kishës ortodokse dhe kishës katolike. Mund të them që nga shekulli 14 shasi tjetë përfshirë, siç vihet re nga një kërkesë i bën kryepeshkopi i Tivarit, dukës së Burgonjës në 1332 për situatën e vështirë që kanë të gjithë diocezët katolike për shkak të shtypjes që vjen nga sundimi serb në tokat shqiptare. Kur vjen në periudha e pushimit osman, krijohet një situatë mjaft e rëndë. Balqet kanë një marrëdhënie të mirë me i peshqvin para pushimit osman. Balqet dërguan i peshqvin e Shasit në Venedik për t'i ofruar Venediku Shkodrën, në mënyrë që të krijonte një mbrojtje nga Venecia nëpërmjet venecianëve. Këto janë qytetërimet të vjetra që ndryshojnë pushtet me kalimin e kohës, por janë fazat të cilat çdo qytetërim i kalon. Mungesa e dokumenteve këtu e bën pak të vështirë eksplorimin ton dhe të vështirë rrugën drejt së vërtetës. Në 1470-ën, Shasi si qytet ka rënë. Ai u kthye në fshat deri në pushtimin osman. Në relacionet e proveditorëve, vizitorëve dhe legatëve të Selisë së Shenjtë dhe të Republikës së Shën Markut gjatë gjithë mesjetës, Shasi paraqitet si një qendër urbane e zhvilluar, si gjithë Bregdeti Adriatik, i cili kishte të njëjtin nivel zhvillimi si dhe viset për te Adriatikut, thuhet në një relacion venecian të botuar nga Ignaz Zamputi. Një edhën e tillë njihet dhe nga Zef Valentini, në një regest të përfunduar në vitin 1929, si rektor i Kolegjit Saverian. Për hartimin e këtij regesti kanë punuar shumë kleri, por të dhënat janë ndërshkruar fund e krye nga atë Zef Valentini, duket se autori nuk i vuri veprës së vet ndonjë titull. Në arkivin qendror të shtetit, ndërshkrimi është titulluar Regjistër mbi inventarin e materialit dokumentar arkivor, grumbulluar dhe sistemuar nga bashkëpunëtorët e Kolegjit Saverian, përpiluar nga rektori i këtij kolegji, Zef Valentini. Por Shasi kishte edhe stemën e vet, e cila njësoj si paraja, në thelb shenjon një fasad kishtare me simbol trinin e shenjt, trinitetin. Shasi kishte një kishë katedrale që zinte mbi 400 veta në meshën e së dielës dhe në meshat festive. Burimet më të reja përmendin dhe ekzistencën e statuteve dhe të regulloreve. Shasi lidhte marveshje tregtie me qytetet e zhvilluara Këndej e Andej Adriatikut, i jepte indulgjenca dhe kapituj, kishte edhe të drejtën e dhënjes së lirive tregtare. Profesor, sipas një legjende të vjetër, në Shas ndodheshin rreth 365 kisha, aq sa ditë ka viti. Si shpjegoni këtë fakt? Është një shpresë, përgjithsisht kjo është një shpresë shumë e përhapur, por këtë e përmend Marin Bici nga në shekullin 17 përmend që në Shas edhe ka pas kaq kisha, 365 kisha, në kuptimin që ka qenë një zonë mjaft e populluar me kisha, por gjithsesi në Shas është një territor të vetin ku kisha ka qenë të shumta. Në regjistrin hierarkia katolika gjenden emrat e i peshkëve dhe kanonikëve, por jo dhe të meshtarëve të qytetit të 360 kishave dhe kishëzave, siç njihej në mesjet Shasi. I jepen të dhëna kur e kanë kryer ata shugurimin dhe kur e kanë filluar shërbestarin, me çfarë akti dhe nga cili autoritet janë urdhëruar ata në këtë detyrë,
në çmision tjetër kishtar kanë qenë ose janë transferuar pas mbarimit të shërbimit në SHAS dhe shumë të dhëna të tjera. Me shumë interes janë letrat papnore që i drejtohen i peshqvisë së SHAS-it dhe bashkësisë besimtare në nijen dhe tagrin e diocezës ose e këshillit kishtar. Në periudhën e mëvonshme, kronikat dhe aktet kishtare të kohës që fillojnë me kronologjinë e papëve dhe kalendarin e viteve të apostullimit të tyre dhe mbarojnë me përshkrimin e qendrave i peshqvnore dhe të klerikëve të emëruar në meshtari, në hierarkia katolika për SHAS-in nuk ka më kurfar të dhëna. Periuda veneciane konsiderohet periuda më e ndritur e qytetit SHAS-it, jo vetëm e SHAS-it, janë katër qytete të vdekura të pjesës veriore të hapësirës arbërit mesjetar. Fundi i periudës veneciane shënon edhe fillimin e rënimit të qytetit të SHAS-it. Ka 3-4 kalendar për kohën e lindjes së këtij qyteti. Kalendari zyrtar e vendos themelimin e këtij qyteti në shekullin 8, por në të vërtetë nga dokumentet të Vatikanit del që qysh në shekullin 9 ishte qendër i peshqvënie, që do të thotë që ishte qendër urbane, pra një qytet që ka tiparet e liricitetit. Ndërmjet këtyre vizitorëve të kualifikuar të SHAS-it të vjetër që të nesërmen do të kumtoni rezultatet e kërkimeve të tyre, njëri prej tyre, profesor Aleksandr Çilikov, studiues me lazez i historisë së artit kishtar mesjetar, ka një përparësi të padiskutueshme ndaj gjithë kolegëve. Ai është njëri prej afro 30 specialistëve pjesëmarrës të një ekspedite misterioze arkeologjike, të zhvilluar në vitin 1985 me nismën e Akademisë së Shkencave të Beogradit. Organizatorët u janë drejtuar shumë prej studiuesve që kanë marrë pjesë në këtë ekspeditë, e para dhe e fundmja në gjithë historinë e kërkimeve arkeologjike, e nisur dhe e mbyllur me shpejtësi.